إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه علي وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد فلندرويم الله ونمضروار تبارك وتعالى كريو سنتون ذات جفسيس ذبيم صلوات ببيغمبير صلى الله تعالى عليه وسلم ذن بشوكتتي بسنك ذن بتجفاتات تسلت ديكون ذات رسوين rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër musliman, ka thënë pejgamberi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam në hadithin të cilin e transmeton Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma thot, kam qenë ulur hypur në një shtaz me pejgamberin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ام كثان پیغمبری علیه السلام یا گلم اینی علمک کلمات اوتی وگلوش اندوا تمسای توی دصاف یلی احفظ الله یحفظ رویتی الله انتروان توی الله احفظ الله تجده تجاهک رویتی الله اجین اتا جثمون پرانتی إذا سألت فاسأل الله ذكرت كركش ديم كركن غاي ماضي الله كرت كركش دعاء لوتيا دريتا يوت ماضي الله وإذا استعنت فاستعن بالله ذكر كركن ديم كركن غاي ماضي الله وعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك ذا ديوتي وغلوش سكريت أميتي سكريت نيرزيمي سمبار نيرزيمي نسم بليذن ذا تبوهن ذا بربيتشن متابرن دون يتمير nuk kanë me mundur pa ta caktuar atë Allahu, pa dashur Allahu, dhe pastaj, vajnë që të meru, alla e jëdërruke bishej, illem jëdërruke illa bishej, në katë këtë bëhë Allahu alej, dhe në vazhdim, nëse mbarë njerëzimi mblidhen, dhe përpichen, dhe i bashkojnë forcat e tyre, për të bërë dëm, për të bërë ty e dëm o voglush, nuk kanë me mundur pa dashtë Allahu, nuk kanë me arritur pa dhanë leje Allahu i madhruar, rufiat il aqlamu vë gjuffet i sëhuf, u caktuan caktimet e Allahut, morën fund caktimet e Allahut, u paluan fletushkat
dhe morrifon të gjithë gjatë deri në ditën e kiametit me emrin Allahu të zëvëgjel. Të ndëruar vëllëzër musliman, këtë hadith të vërtet të cilën në transmeton Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma në përmjeti pejgamberi Zotit sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, po don ati vëglushi njëherë e pasta i shokve të ti dhe me vënd gjith i metit deri të knisët dhe deri në ditën e gjikimit, po dënë me namësuar këshila të rëndësishme pa të cilat njëri është i mëngët një iman, njëri është i mëngët një bindje në Allahun e madhruar, lidhjet e tina me Allahun i ka të dëpta, shumë të dëpta dhe në të kundërten, a i cili e gjenë vetë vete në këtë hadith, me emrin Allahu të zëvëgjel, ko me gjithë vetë vete në konkret, në dinin e Allahu të madhruar, dhe nuk ko me pas kode ras kala, as të hi qëfar dë qoftë, e cila lukunda të rëptë Allahu të madhruar, sepse ka Allahu në zëvëgjel, dhe në fjalit viju se mundohemi, në pika të shkurtura, të shkëqisim disa nga dobitë më dha dhe shumë të rëndësishme të cilat nxirren e përmjeti hadithit të bekuar dhe të shajt dhe të mrekullueshëm të pejgamberit të Zotit sallallahu aleyhi wasallam. Këshilla e parë dhe fjalia e parë me të cilën e këshillon pejgamberi aleyhi salam djalë është ri, ihfadhillaha yahfadhuk, rujeti Allahun të ruan ty Allahu, rujeti Allahun, ruaj farzat e Allahut, ruaj haramat e Allahut, ruaj urdhresat e Allahut, ruaj ndalesat e Allahut, qëndro pran urdhresave të Zotit dhe kryeje ato, qëndro pran ndalesave të Allahut dhe shmangju dhe largoju ndalesave apo që quajmë në shariat harameve të Allahut të madhruar. Nga të ruje namazin e vëllazën musliman, për atarësie pejgamberi aleyhis salam ka thonë men hafe dhe aleyha, a i cili e ruan atë, ka në lehu nuren vë burhanën jo me lëkijame, ka për të pasë nuri drit dhe argument dhe bas të forë kur del par Allahu të madhruar. Ruje gjuhen atje, ihfadh lisanek, ruje gjuhen atje, ruje organet gjenitale atje, a i cili më garantën mua, ata që i ka mes të gjuhve dhe mes dikanve të tina kam ja garantuar gjenetin, ka thonë pejgamberi aleyhi selam, ruaj kufijt e Allahut atje, musit e i kalo kufijt e Allahut dhe thanë thjesht, ruaj e dinin e Allahut të madhruaj. Ruaj e dinin e Allahut të madhruar, e ke ruajtur Allahun e madhruar. E kur të ruan Allahun e madhruar, jahfadh Allahut të ruan ty, Allahut të ruan ty, e roja Allahut për robin e tina, është në dy mënyra. Mënyra parë është roja Allahut për dynja në robit të ti. Allahu atë që dënë, ja ruan shëndetin e tina, ja ruan metë e tina, ja ruan trupin e tina, ja ruan pasarësit e ti, ja ruan grur dhe fëmit e ti, ja ruan familjen e ti, ja ruan edhe pasurin e ti. Që shka thanë Allahu i madhruar, lehu ma akibaton min bejni e dejhi, o min khalfihi, ja hfëdhu nehu min emrillah. Aj, njeri ju ka, roje, me laqët e Allahu të madhruar, të cilat e ruajnë atë para dhe mrapa me emrin Allahu të madhruar. Që shka thonë më gjahidi, Allahu pas më shiruar, nuk ka rëbë të Zotit për të cilin, nuk e kanë ngarkuar, Allahu i madhruar, ndo një me laqe, e cila ka për ta ruajtor atë, e ruan flajt kur është, e ruan kur zgjut, e ruan kur është i kujdesshëm dhe kur është i pakujdesshëm, e ruan nga sherrri njerëzve, e ruan nga sherrri shejtanëve, e ruan nga çdo gjë. Nuk ka sen që i vjen dhe dën me i bodëm e që nuk i thot larg, larg, largoju nga kërëbi Allahut, sepse këtë ndaluar me dëmtu kërët këtë rëbë të Allahut për deri sa, nësë Allahu ka bëhet diqka kader, apo ka caktuar Allahu e kur djen kaderi tërhiqet me laqja dhe djen kaderi bjatë rëbë të Allahu të madhruar. Po vlazen musliman, Allahu ata rëbë të cilet e dojnë Allahu, e përmendin Allahun, e përkujtojnë Allahun, i ruajnë farzët e Allahut, i ruajnë haramet e Allahut, Allahu jo vetëm që u qënë me laqe, me i rujtor ata, por edhe krijesat të tjera, të shtas të egra dhe të buta, edhe insekte, edhe mahlukate, dhe krijesat të ndryshme, Allahu i kryon, dhe i qënë, dhe i urdhëran, për me ruajtë robin e Allahut të madhruat.
ترسمتو هاتساب إبراهيم ابن أدهامي الله باس مشروار إتسلي كاتشينين يوهر بر دوشمرينة تي بر سنشرتيتينة تي بر ليذين فور جيكا باس ما الله هنا مضروار كان باني هر فيتو ننيو باشة ننيو كبش أي فلان نوك دنشا بباهت بور برانتينا نيو جاربن كان مار نيو إنسك dhe është duke e përbi, dhe sa për bënd të ra insekti me shku, për i del për para, dere sa hëngërat insekt, nuk e la me shku e të Ibrahimin e Ibn Edhemi, sepse Allah i madhruar, për dënë me rujtë robin e tina, kur është qutë, por kur është edhe fjetë. Dhe ka arë hadith vërtet, pejgamberit alejhi salatu vë selam, që është hadithi i dëgjalit, e që është temen vete atje, sa i sahabi pejgamberit alejhi salam, me ata shok të vetë, të cilët i ka marë era, në atë barkë të cilën kanë qenë, dhe kër i ka qua në një ujdhes atje, dhe nga era madhe, është përplasur barka, për një shkëmbë, dhe është cëptuar, dhe ka dalë mbrekdet, thët në uafruë, një luanë, e cila është tazë, e egrë, dhe vrajshë, dhe ashpër, dhe mishngranëse, mirë për luani, si kurse për hes krahtyre, dhe këta kuptuan, se luani për i dënë me i quët dikon, dere saj qaj, afer një shpele, dhe si kurse për jabën me kokë, për i thët lam të mirë, vazhdan e rrugën Jonatan, dhe luani këthejet, Allah i madhruar, edhe kryesat e vetë, njerës dhe gjinë, shtazë, dhe shpezë, dhe të tjera, i kryonë, dhe i qënë, dhe urdhërën, për miruaj të rëpë të ti, të devatëshëm. Pra e ruan Allahu, robin e tina, e ja ruan dyjan e ti, ndërsa dyta e ruan dinin e ti, ja ruan imanin e ti, e rujtja dinit dhe imanit është, kur Allahu e ruan robin e tina, nga kofri, e ruan robin e tina, nga shirko, e ruan robin e tina, nga bidatet, të cilat, nga resit të cilat, Allahu na ruaj, ose qesin njeri unë prej dinit, ose ja lkundin, ose ja trubulojnë, ose ja mjegulojnë, imanin dhe besimin e tina, e ruan edhe nga dyshimet e shumta, të cilat shumëher, a ndoshta do të kishte rantu, si kurse mos kishte qenë, prezente roja e Allahu të madhruar, për atarësi Allahu ka thanë, inna Allahe me aledhine të tëkau, o aledhine hum uhsinun, me të vërtej dhe pa dyshim, Allahu është me ata, të cilët kanë frikë Allahut. Allah është me ata të cilët i tutën Allahut. Allah është me ata të cilët e dojnë Allahut. Walladhina hum muhsinun dhe ata punojnë vepra të mira. Janë të mirë me Allahun dhe janë të mirë me krijesat e Allahut të madhruar. Janë të mirë me Allahun dhe janë prezent dhe janë prezent dhe janë prezent aty ku Allahu ka urdhëruar te bareke ve teala dhe janë prezent më largu aty ku Allahu ka urdhëruar më largu. Fjalia e dytë, ihfadh Allah tajhidu tijaha. Ruja Allahun e gjen ata prezent gjithmonë. Sa do të qenë njeriu mundohet me ruajtur njeriu. Sa do të qenë njeriu i merr masat preventive në këtë dynja më ruajtur prej ligave. Pa ruajt Allahu kush don me ruajt. Pa ruajtur Allahu kush erun robin Allahut. Për atë arsye kanë thonë lidhu mirë me Allahun. E mos ki dërt për krijesa, sepse Allahu të mjafton ndaj krijesav, ndërsa krijesat nuk mjaftojnë ndaj Allahu të madhruar. Ihfadh Allah të gjithu të gjahek, ruja Allahun ki me gjithë pranë gjithmonë. Për atë arsye Allahu azza wa jall, i ka thonë Musës alayhis salam, edhe Harunit alayhis salam, kur i ka urdhru me shku të Firauni i mallkuar, ai mizar dhe gjakpirs, ai arrogant dhe jashpër, o friksuan me shku dhe Allahu i tha, la te khafa inneni ma'ku ma esme'u wa ara, mos keni frik, mos keni frik se unë jam me ju, se ju jeni me mua dhe unë ju gjindem ju e pran, mos keni frik unë e ju shaf edhe ju ndjej, dhe unë jam me juve, e kur jam me juve dhe krejt dynja jam u qu kunder, është e kota e pun. Dhe pam të Musa alayhis salam, kur krejt dynja jam u qu kunder tina, dhe ky me një pjesë të dop të njerëzve, të cilët ishin shumë të friksuar dhe të siguruar, dhe të garantuar so erdhi fundi ose nga deti para, ose nga Firauni dhe ushtria mrapa, Musa ishte me Allahun më herët, dhe i drejtuar dhe mbështetur në Allahun e madhruar, fa kella inne me ija rabbi se jehdin, kur se si nuk jemi të nzan,
kurse si nuk e pat puna jon, ne kemi Zotin me neve, Allahu Akbar. Ne kemi Allahun me neve dhe ne jemi ma të fortit. Dhe Musa ishte ma i forti, ju nga ana fizike, por nga ndihma qëllore që i erdi pre Allahu të madhruar, dhe sa qële më shilë sytë Allahu azza wa gjell, i thamë shajdetir dhe hapen gjitha të rrugë në det. Kush e boni këta për pësë Allahu të madhruar? Pse një kjo gjindë Allahu Firaunit, po ju gjitë Musaot, sepse pësë Musaot ishte ruajtur Allahun, bashkë me ata muslimon që ken, e Allahu ju gjindë, në momentin e materan dhe ma kritik që janë. Kjo është lidhja fort, dhe këtu janë frytet e lidhja si fort, të robit të Allahut, me Allahun e madhruar. Mysh do ju muslimon, për këtë lidhja të fort, të cilën e keni, Allahu dhash me përsu lidhjen ton, me Allahun e madhruar. Për atarësye pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallem ka thamë, ta'arrafi lallahi firrëkha, ja rifke fi shidde, njohë Allahun kur je i lirë, kur je i sigurt, kur je i qetë, të njefë ty Allahu kur je në zërë, nuk të harën ty Allahu kur je në zërë, hasha zoti më se dhash me të harruar kur je në zërë. Njifë Allahun kur je i qetë, anë pëse gjithmon ke nevoj, për Allahun e madhruar, por kur je i qetë, lutë Allahun aj nuk të harën kur je në veshtërsi, dhe duat të cilat i bon kur je në zërë, me emrën e tina janë të garantuara, që ka me t'ju përgjegjër, për pas nëse dënë Allahu, dënë një urëci që ti nuk e din, edhe ajo me siguri se është hajri për ty, por ti nuk je duke e kuptuar. Pra, njife Allahu në madhruar, do t'a gjeshtë Allahun prapa. Apo pran, pas taj vlëzër musliman, nëse kërkon dihim, kërka prej Allahut, nëse bëndua, i drejtosh dhe i lutesh dikujna, lutë ju Allahut, dhe kjo është nëzirën prej ajetët Koranor, i jake na abudu, wa i jake na stajin, vetëm ty e të adhërojmë, vetëm ty e të madhërojmë, vetëm ty e të mbështetimi, wa i jake na stajin, dhe krej tjera që i mbështetën, që i njitën, apo i bashkan gjitën, adhërimit Allahut, vetëm ty e të drejtojmë. Pra zëtë të ti kërkohemi, të ti orientohemi, prej ti e kërkojmë dim, të ti mbështetemi, sepse ti e i forë dhe ne jem ti ligjë, ti e i mpam poshtur, ndërsa kriesat e tjera janë të mposhtura, aftësit dhe mundësit e njerëzve në tokë janë shumë të kufizuara, ndërsa aftësit dhe mundësit e tua zëti jonë janë të pa kufizuara dhe të pa fundshme, ne vetëm ty e të madhrojmë. Ty e të drejtohemi dhe ty e të mbështetemi dhe prej te e kërkojme në nëzirë nga çdo situatë e pavoliqme edhe nga momenti vdekjes me në letësuatje nga jë vështërsi edhe nga natë e vorrit ku fillojna më botën tjetër edhe nga vështërsi të ahiretit po natërisht edhe të dynjas parasajna. Pastaj, thot pejgamberi alejhi salatu wassalam, walem dhe di edhe Musa harra, dhe mbaje men, dhe kjo është e për me rëndësi, se nëse krejt ymeti, jo një person, jo një institucion, jo një medium, jo një mahal, dhe jo një familje, por krejt insë dhe gjin, krejt njerëzimi nëse bëhen unik, dhe përpichen me të bodëm, nuk kanë me mundur pa ta bo Allahu caktim, pa ta bo Allahu kader, të bareke vë tala, asë njëherë nuk kanë me mund, pra pështet ju Allahu të madhrua, dhe lidhu me Allahu në fort, e mos qaj kokën për njerëz, asë mësë mërzit për njerëz, sa ata veç i thejnë dhëmë, dhe hargjohen dhe mundohen, dhe ngarkohen dhe rasën fel në gjehnem, e Allahu am posht, mundet për pjekjet, e tyre me emrin Allahu të madhruar, sepse ata në atrast i kanë shpallur luft, miku të Allahut, e vlijave të Allahut, e Allahu ka thonë, pejgamberi ka thonë në hadith kutsi, ka thonë Allahu azza wa jall, men adhani felien, walien, men adhani walien, fekad adhantuhu bil harb,
أي تلي مارن دن نيميك تيمين يبليا تيمين أتين أي كام شبالور لوفت برات أي كام شبالور لوفت اللهت بر درسا بر بيشن ميرن دو عربت اللهت تتسلت يان تليلور ثلم اللهن مضروان عبد الله ابن عباسي كور پیغمبری علیه السلام یا ka than këtu këshilat të mëdha të cilat nuk është një gjendje nga njëherë me i bart vetëm burri i madh i pjekun ai ka pasur më pak se 13 vjet sepse kur ka vdek pejgamberi علیه السلام Abdullah ibn Abasi nuk i ka pasur mbi 13 pra fëmi i vegjel por i pjekun e pejgamberi علیه السلام po don qiftin e tina me pregadit për një mision të madhë, e ajo është misioni pejgamberve të Allahut, sepse po jafrohet vdekja, është plak e ka nevoj për burra të mëdhej, të cilët e mbajnë këtë përgjëtësi të madhë, e përgjëtësia me madhë, është përgjëtësia dinit Allahut të madhruar. Rruga me ranë, dhe më vështir e cila kërkon mençuri dhe kërkon urtësi dhe kërkon dijeni dhe kërkon sakrificë dhe kërkon sabër dhe para së gjithash mbështetje në Allahun e madhruar dhe mbajtje të lidhjeve të forta lidhjeve të forta me krijuesin e gjithësisë është ky mision të cilin Allahu të cilën pejgamberi po jam san Abdullah ibn Abbasit e pastaj edhe neve më vonë pra jemi duke vazhduar atë rrugë me emrin Allahu të madhruar pra krejti me jeti mu quë me të botëm nuk kanë me pas mundësi pa dashtë Allahu azze o gjel dhe para kësaj nëse krejti me jeti krejt njërzimi i gjithë njërzimi përpichen me të botë do një dobi prap nuk kanë me mund pa dashtë Allahu i caktuar rufiat i laklamu o gjufët i sëhëfu këtu gjajan të caktuara para se me kryuar Allahu token dhe qilin që shka thonë pejgamberi alejhi selam Në hadith të vërtet, Allah i madhruar, para se ta krijoj, tokën dhe qiej, për 50,000 vite, më herët, e krijoj, lapsin dhe i tha lapsit, shëna, qka ka me ndodhur, derin ditën e gjikimit, pra damet dhe dobit, të cilat na vi neve, apo kanë mundësi me na ardhë, apo me na ndodhë, janë të caktuara, nuk ka nevoj, ne mu lodhur për ato, pra qatë na vjen, dhe qatë na ndodhë, mirë se vjen prej Allahot të madhruar, e pejgamberi alayhi salam na ka mësuar se çdo gjë që e godet muslimanin pastaj është hajër dhe është mirë për te. Qysh ka thënë hadith tjetër, punët e muslimanit janë hajër krejt, nëse godet ndonjë mirë dhe falënderon Allahun, është hajër për te. Po nëse godet ndonjë lig, ndonjë musibet, ndonjë bela dhe bën sabër, prapë është hajër për te me emrin Allah dhe kjo nuk është për askënd, vetëm për besimtarin. Dhurat dhe hedije nga i madhi Allah për rëbë të ti të dëvët shumë tokë të cilët e madhrojnë Allahun e ata janë besimtar, ata janë musliman pastaj edhe një qëndrim të vogël në lidhe me këtë pjesë të hadithit kanë thanë ulemaja Allah e pas të më shëruar njeri në kore godet ndonë një musibet ndonë një bela qëndrimi i tina ndaj ati musibeti apo ndaj asaj belaje duhet të jetë një njërën prej dy shkallëve apo një njërën prej dy fazave e para me bo e rrida bil qada mu knaq me caktimin Allahut të madhruar me ka një knaqëm jo vetëm me pajtu jo vetëm me bo sabër por me thanë elhamdulillah unë e falindrej Allahut edhe në gzim edhe në dhënim edhe në bela me bela knaqëm dhe kjo knaqësi të cilën e përjeton muslimani nga imani fort dhe lidhja fort që ka me Allah ja bën atina me harru dhimt atje nëse kanë shëndet apo musibetet që i ka në familjen e tina apo në personalitetin e tina apo kështu me ranë shëqrin e ti apo në pasurin e tina lidhja fort me Allah në zogjel e në musibetet kjo shkala e parë dhe është me larta dhe jo gjithkush ka mundësi me arrit në këtë shkallë Shkala e dytë, kur nuk bën me ranën të muslimani, kur ka musibete, është me bo sabërën të, me bo sabërën bela, edhe kja është e mirë, edhe kja është e shkelqyshme, sepse Allahu ka thonë, innema ju e fësabirune, gjërëm, bigajri hisab, sabërlit, e kanë sevapin, pa hesab, të Allahu i madhruar, pra me bo sabër, qatë në godet pre Allahu, mirë se vjenë,
خيرا بشر كم بسوار زتن كادرين تاكتيمين الله تكينا برشتو لاوة تيمانت ام بشتيتي مي الله تمذروار و برترين بيسن چكيمي مي الله نمذروار سنه do të vazhdojmë rrugën e tina për derisa mos na mbyllet kjo goj apo për derisa mos Allahut na merr shpirtin sepse e kemi marrë emanet e ky di nuk ka për një dit ky di nuk ka për një javë ky di nuk ka për një vjet kjo është deri në momentin e vdekjes me jetu me fjale la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah e i cili ka ardh dhe ka vetëm një mision mjaf qelë syrt njëzve mjaf qelë syrt Mjav hap zemrat njerëzve, mjav largua të perdët të cilat ju kanë vendosur para syve tyne, e me pa hakun, e me pa realitetin, por gjithmonë, gjithëherë nga fillimi kësaj dynjaj, dhe deris edhe derin kiamet, ata që janë ehlul haq, që janë rrugt Allahut, duke firluar nga Nuhi alayhi salam, dejte pejgamberion, dhe derit e onësët, dhe derit e ju, dhe derit ata që na vinë mas neve, kishin pas, kanë dhe do të kenë, armiq, të randa po të dopt, të ligja po të fort, të cilët dhe përpichen me shuajt nurin Allahut, por që shka thonë Allahu, ju ridu në li u të fju, nur Allah i bje fahim, o jeb Allahu, illa ju tim me nurehu, o le u kari hel kafirun, përpichen me shuajt nurin Allahut, me gojat e tyre, me i fry zjermit, nurit, dritës të madhët Allahut a zogjen, me gojën e tyre, si që i fry një shkrepze, një fijet një shkrepze se me fik, por Ajo është kod, Allah ka mohua, Allah ka refuzua, Allah ka bati pa mundu një gjatë t'il, edhe se nëse nuk i përqenë shumë kujt, por është dritë dhe nuri Allah të madhruar. Falendran Allah që jenë në kitë dino musliman. Falendran Allah që jenë në kitë dino musliman. Ndjene knatësin, përjetoni knatësin me kitë din, se o knatëshu me kitë din, e falendrojmë Allah për kitë din, E falenderojmë Allahun për iman, e falenderojmë Allahun për Muhammed Mustafan, sallallahu ta'ala aleyhi wa sallem, e falenderojmë Allahun që na ka mundësuar, me qenë bashkarisht nga ata, të cilët e përhapin fjallën Allahut azze wa gjell, bin istikfar, dhe kërkan një fali për vetë vetën e juaj, dhe për familjet e juaj dhe për krejt musliman, sepse Allahu është falz, është mëshirshëm, u apranën falje dhe pendimin atyre të cilët kërkojnë falje, e ne të gjithë jemi gabimtar dhe mëkatar. Estagfirullah li wa lakum, wa li sairil muminin min kulli dhëmbin, fastagfiruhu, innehu huwa al-ghafurur rahim. Allahu akbar. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar, fawqa kayfi.